Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të fokusohemi tek një realitet tejet kompleks politik në Ballkan, bëhet fjalë për Republikën e Bosnjës. Do të analizojmë qëndrimin që po mban lideri i serbëve të Bosnjës dhe të ardhmen e Republikës së Bosnjës dhe Hercegovinës. Do të fokusohemi gjithashtu dhe tek fakti se si e shikojnë përfaqësuesit politik të Bosnjë dhe Hercegovinës dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Për ta bërë këtë bisedë, unë kam kënaqësinë që për herë të parë në Balkan Talks, në lidhje direkte nga Sarajeva, të jetë zonja Sabina Čudić, e cila është deputete e Parlamentit Federal të Bosnjë dhe Hercegovinës dhe njëkohësisht nënkryetare e partisë së saj, Partia Jon. Zonja Čudić, shumë faleminderit vërtet që gjetët kohë të bisedonit me ne për këto zhvillime komplekse në rajonin ton. Faleminderit për ftesën, faleminderit dhe një përshëndetje për shikuesit tuaj. Shumë faleminderit. Zonja Čudić, ndërsa po përgatitesha për këtë intervistë, lexova shumë nga artikujt tuaj të publikuar në media të ndryshme, por edhe në rrjetet tuaja sociale, për ta kuptuar më mirë realitetin politik në Bosnjë. Do filloja duke ju cituar. Racizmi, shovinizmi dhe konservatorizmi ekstrem janë kërcënimi që udhëheq dodikun në aksionin e tij politik. Ai e ka sjell Bosnjë-Hercegovinën në buzë të konflikteve dhe e ka zhytur Republikën Srpska në izolim. Ende besoni se gjendja është kështu? Absolutely, perhaps even more so now. Absolutisht. Mbase më shumë tani se kurrë, duke pasur parasysh edhe kontekstin rajonal, por edhe krizën ku ndodhet vetë Europa, por edhe bota mund të themi. Pra edhe më e rëndësishmja, tani është koha për të trajtuar pikat e konfliktit të mundshëm dhe pikat e burimeve të konfliktit të mundshëm në Ballkanin Perëndimor, ndër të cilët është patjetër edhe zoti Dodik. Mrs. Čudić, zonja Čudić, ju keni shkruar, Republika Srpska është një nga vendet më të errta në Europë. Mohimi dhe relativizimi i krimeve të luftës, përfshirë edhe genocidin, është bërë norma e sistemit politik, si dhe ofendimet e vazhdueshme ndaj njerëzve, veçanërisht ndaj bosnjakëve, si dhe vazhdon përpjekja për ta shkatëruar Bosnjë-Hercegovinën. Well, to put that in a context, we are talking about the elites of Republika Srpska who are keeping not only citizens of Republika Srpska hostage, but I would say entire Bosnia and Herzegovina. Për ta vënë këtë në kontekst, po flasim për elitat e Republika Srpska që po mbajnë peng jo vetëm qytetarët të Republika Srpska, por do të thosha të gjithë Bosnjë-Hercegovinën. Keni parasysh që Bosnjë-Hercegovina ka një afat deri në mars të vitit 2024 për hapjen e bisedimeve me BE-n, me kusht që ne të përmbushim disa kritere dhe të përshtatemi me disa ligje. Janë gati dhe mund të përshtaten sa më shpejt. Pengesa apo bllokada kryesore për miratimin e këtyre pjesëve të legjislacionit dhe sigurimi i rrugës së BE-s për Bosnjë-Hercegovinën është zoti Dodik dhe qeveria politike e Republika Srpska. Pse? Sepse po përfiton nga kriza. Kjo është një çështje me Bosnjë-Hercegovinën, por edhe rajoni më i gjerë. Ka nga ata që pavarësisht pretendimeve dhe kërkesave të qytetarëve për t'u bashkuar BE-s dhe rrugës drejt saj, po bëjnë gjithçka kundër kësaj. Ju kujtoj që në Bosnjë-Hercegovinë, Republika Srpska dhe Federata e Bosnjë-Hercegovinës, shumica e njerëzve duan rrugën drejt BE-s dhe duan të bëhen antar të BE-s. Mbi 70% e qytetarëve të Bosnjë-Hercegovinës duan të bashkohen, ndërsa elitat politike, përkatësisht nga Republika Srpska, janë një pengesë e madhe. Of citizens of Bosnia and Herzegovina who want to join, whereas political elites, namely from Republika Srpska, are a major obstacle. I see. Mrs. Čudić, Mr. E kuptoj. Zonja Čudić, zoti Dodik tha pak ditë më parë, ne jemi të integruar mendërisht me Serbinë, ne jemi pjesë e Bosnjës tani, por kjo sepse duhet të jemi. Pra në thelb ai përsërit të njëjtin refren, nëse doni, që duam të shkëputemi nga Bosnjë-Hercegovina dhe të fillojmë një konflikt të ri and start a new conflict? I don't think it's in the interest of Mr. Dodik to join Serbia per se, or to even proclaim independence. Crisis in itself is in his interest. There are issues that people like Mr. Nuk mendoj se është në interes të zotit Dodik t'i bashkohet Serbisë, apo edhe të shpall pavarësinë. Kriza në vetvete është në interesin e tij.
Ka çështje që njerëzit si zoti Dodik vazhdimisht portretizohen si pjesë e një diskursi të përditshëm, duke përfshirë vazhdimsinë e Republika Srpska, për t'u bashkuar me Serbinë dhe kështu me radhë. Ata gjithmonë ndalojnë të ndërmarrin hapa përfundimtar në drejtimin e këtyre llojeve të politikave, sepse përfitojnë nga status quo-ja. Nuk po përfitojnë nga zgjidhja e problemeve. Është e ngjashme me ndikimin rus në rajon. Përpjekjet ruse në rajon nuk janë ndikim kulturor ose politik i Rusisë, por destabilizimi i rajonit është për përfitimet e tyre. Nëse zoti Dodik do të kishte vërtet në mendje interesat e qytetarëve të Republika Srpska, sigurisht një gjë që do ta pengoj Bosnjën dhe Hercegovinën të bashkohet me BE-n është një tjetër konflikt. Nuk ka mundësi të ketë një vazhdimsi të Republika Srpska pa një luftë tjetër në Ballkanin Perëndimor, me potencialin e përhapjes së saj në Serbi, në Kosovë, në Maltëzi, mund të tërheqë edhe shtetet anëtare të BE-s. Pra kur ai flet për vazhdimsi, ai në thelb po flet për luftën. Kjo nuk është në interesin, jo vetëm në interesin tim apo interesat e fëmijëve të mi, por nuk është në interesin e qytetarëve të Republika Srpska. Pra ai duhet ta di që duke u tërhequr në qendrën e konfliktit, po tërheq jo vetëm qytetarët e Republika Srpska, por të gjithë rajonit. In the abyss of conflict, he is also dragging not only citizens of Republika Srpska, but also the entire region. Zonja Čudić, përse është kaq i fuqishëm Milorad Dodik në Republikën Srpska? Well, if you look at what the elites in Bosnia and Herzegovina have been traditionally profiting from is division and conflict. Unfortunately, nëse shikoni çfarë kanë përfituar tradicionalisht elitat e Republika Srpska, është vizioni dhe konflikti. Fatkeqësisht, dekada pas agresionit në Bosnjë-Hercegovinë, njerëzit janë ende thellësisht të traumatizuar. Drejtësia nuk është vënë në vend. Jo të gjithë autorët janë ndjekur penalisht. Do t'ju kujtoj se ka edhe gra në të gjithë Bosnjë-Hercegovinën që jetojnë pranë njerëzve që i kanë përdhunuar dhe nuk kanë dalë në gjykat. Pra, ne si elita politike në Bosnjë-Hercegovinë po përfitojmë rregullisht nga premtimi i punës dhe po evokojmë premtimin e punës për të qëndruar dhe për të mbetur në pushtet. Dodik qëndron në pushtet jo vetëm duke e bërë këtë, por edhe të shohim raportet kryesore ndërkombëtare dhe rezultatet e zgjedhjeve. Ka një mashtrim të madh zgjedhor. Po flasim për një njeri që kërcënon rregullisht gazetarët në konferencat për shtyp. Del hapur dhe thot, ata që votuan kundër meje do të humbin punën kur të vinë në pushtet. Po kërcënon opozitën, po miraton legjislacionin kundër gazetarëve. Tani po kthehet në vepër penale nëse flitet kundër regjimit, sepse po i kriminalizojnë këto lloj aktivitetesh në një lloj potereje që vjen nga BE-ja, duke thënë se këto janë ligje antidemokratike e kështu me radhë. Pra ka më shumë përdorim dhune për të qëndruar në pushtet. Jo vetëm përmes zgjedhjeve demokratike, ka shumë dhunë pas kësaj të përfshirë në mashtrimin zgjedhor. Në këtë kuptim është e diskutueshme. Dua të them, edhe rezultatet e zgjedhjeve në të cilat fitoi zoti Dodik janë kundërshtuar shumë. Në Republika Srpska ka protesta të mëdha. Pra e them me dashuri dhe ndjeshmëri për qytetarët e mi në Republika Srpska, se ata janë pengjet të këtij sistemi po aq sa unë. Duke siguruar negociatat në mars, duke hapur bisedimet me BE-n, do të argumentoja t'i kundërvihen zotit Dodik dhe do të hiqa disa mjete që ai ka në kutinë e mjeteve për të bllokuar të gjithë vendin. I say this with love and empathy for my citizens in Republika Srpska, that they are hostages of this system as much as I am. Securing negotiations in March, opening accession talks with the EU, what I would argue take the edge from Mr. Dodik and would remove some of the tools that he has in his toolbox to block the entire country. Mrs. Čudić, zonja Čudić, doja t'ju bëja një pyetje shumë të drejtë për drejtë. Zoti Dodik është dirigjenti i kësaj orkestre ligësie, apo është vetëm violina e parë në një orkestër të drejtuar nga Aleksandar Vučić, presidenti i Serbisë? I actually believe that Mr. Dodik is beyond Mr. Vučić's control, and this is something that Mr. Vučić does not necessarily enjoy. Because Mr. Vučić... Besoj se zoti Dodik është jashtë kontrollit të zotit Vučić. Kjo është diçka që zotit Vučić nuk i pëlqen domosdoshmërisht, sepse ai ka qejf ta portretizoj veten si lider i serbëve në Ballkanin Perëndimor. Të kesh një person, një lider në Bosnjë-Hercegovinë që është shumë më radikal, të paktën në deklaratat publike. Jo domosdoshmërisht, ata konkurrojnë në veprimet e tyre, por të paktën në deklaratat e tij, zoti Dodik, ndryshe nga zoti Vučić, nuk pretendon të mbajë dy kunguj në një sjetull në lidhje me zotin Putin. Zoti Dodik është shumë i lumtur të fluturojë sa herë që ka mundësinë të takojë Putinin dhe t'i ofrojë atij mbështetje të pakushtëzuar. Pra në një farë kuptimi, ai është përgjegjës për zotin Vučić,
që do të preferonte ta shihte veten si lider i të gjithë serbëve në Ballkanin Perëndimor dhe njëkohësisht duhet të konkurrojë me zotin Dodik në krahun e tij të djathtë dhe zgjatimet e tij ekstreme. Këtë zoti Vučić nuk e ka shumë qejf ta bëjë. Si përjetohet ky rivalitet tek banorët e Republikës Srpska, tek njerëzit e zakonshëm pra të Republikës Srpska, me siguri tingëllon tejmase hutuse për ta. They're just chips in the game of these two leaders with autocratic tendencies. So janë thjesht fisha në lojën e këtyre dy liderëve pa prirje merite. Pra ata vuajnë më së shumti. Do t'ju kujtoj se Republika Srpska financiarisht nuk ka qenë kurrë për dekada që nga marrëveshja e Daytonit në pozitën më të keqe ekonomike. Kushtet në të cilat zoti Dodik dhe qeveria e tij po huajnë para janë tepër të papërgjegjshme financiarisht. Pra në fund, do të jenë qytetarët e Republikës Srpska ata të cilët do të paguajnë çmimin e kësaj loje me rrezik të lartë që po luajnë zoti Vučić dhe zoti Dodik mbi kurrizin e qytetarëve të tyre. Kjo është diçka për të cilën besoj se qytetarët e Republikës Srpska janë të vetëdijshëm, gjithnjë e më shumë. Dhe fatkeqësisht, është e ngjashme me atë në Serbi. Opozita tenton të konkurrojë në tendencat e krahut të djathtë të Republikës Srpska, në vend që të ofrojë një alternativë të qëndrueshme. Megjithse ndoshta janë më shumë pro-europian, të paktën zyrtarisht sesa zoti Dodik. Republika Srpska with the position as opposed to offering a viable alternative, although probably they're more pro-European, at least officially, than Mr. Dodik. Mrs. Čudić, I'm sure you are familiar with that scene that I would like to describe. Zonja Čudić, jam I sigurt që e keni parë skenën që do t'ua përshkruaj tani. Kur zoti Vučić shpalli fitoren muajin e kaluar në zgjedhjet parlamentare, nga njëra anë shoqërohej nga Milorad Dodik dhe nga ana tjetër ishte kryetari I Parlamentit të Republikës së Malit të Zi, Andrija Mandić. Pra duket se koncepti apo teza bota serbe është qendrore për presidentin Vučić, për zotin Dodik, për zotin Mandić, pra për të gjithë serbët kudo që jetojnë në këtë rajon. Is pivotal to President Vučić and to Mr. Dodik and Mr. Mandić, so to all the Serbs wherever they live in this region? No doubt, but in doing so, they will each look for their own personal gains and their own personal piece of that cake. So, in the end, I don't think that they are necessarily planning Padyshim, por duke e bërë këtë, secili do të kërkojë përfitimet personale dhe hisën e vet. Pra në fund, nuk mendoj se domosdoshmërisht po planifikojnë apo po ndërmarrin hapa për të arritur qëllimet e tyre afatgjata në një kohë të shkurtër, sepse ata duhet të vazhdojnë të përfitojnë nga kjo ide. Nëse kjo ide do të materializohej, ata e dinë se ajo ide e Serbisë së Madhe do të nënkuptonte luftë, do të nënkuptonte vdekje të qytetarëve të tyre, do të nënkuptonte ndoshta humbje të mbështetjes, sepse fatkeqësisht, akoma po rimëkëmbemi nga lufta më e përgjakshme në tokën europiane që nga lufta e dytë botërore. Në këtë kuptim, duhet të vazhdojnë të përfitojnë nga ideja, dhe jo domosdoshmërisht nga zbatimi I menjëhershëm I asaj ideje. Kjo ide në vetvete dhe vetëm pamjet që sapo përshkruat, po krijojnë një krizë politike. Kjo ju mjafton qytetarëve për t'i parë bashkë dhe të bëjnë shpallje. Edhe pa veprime të ndërmarra, mjafton të krijohet një krizë politike me pasoja serioze reale. Po flasim për mungesë investimesh, për paqëndrueshmëri politike. Perceptimi I paqëndrueshmërisë politike është faktor kyç që po konsiderojnë investitorët. Pra kur shohin dhe dëgjojnë çfarë thon këta burra, unë do të isha e para që do të isha disi skeptike për të mbështetur diçka në rajon, nëse kam frikë nga pasojat të padëshirueshme politike. Në të njëjtën kohë, bota nuk duhet të jetë në kuptimin tradicional të tankeve dhe aeroplaneve. Mund të fillojë me një incident si rezultat I gjuhës së tyre të urrejtjes. If I'm afraid of undesirable political consequences. At the same time, the war doesn't have to be in a traditional sense of tanks and airplanes. It can start with an incident that's a result of their hate speech. E kuptoj. Every time that Mr. Dodik Çdo herë që zoti Dodik përdor shprehje shpifjeje kundër Bosnjës, duke I quajtur turq e kështu me radhë, ka një potencial që këto deklarata të kthehen në realitet, nëpërmjet incidenteve të dhunës që mund të kthehet, të paktën në një shkallë të vogël, në konflikte.
at least a small-scale conflict. Mrs. Čudić, you mentioned incidents. Zonja Čudić përmendet incidente. Ndodhi madje edhe një sulm terrorist në veri të Kosovës në muajin shtator, i cili tronditi themelet e shumë parimeve dhe koncepteve, sidomos të atyre të Brukselit apo të kryeqyteteve të tjera të rëndësishme europiane. Ky sulm terrorist kërcënoi paqen në Kosovë, por edhe në të gjithë rajonin. Çfarë mendoni ju për këtë sulm terrorist që ndodhi në Banjsk në shtatorin e vjetshëm? You make of this terrorist attack that happened in Banjske in September last year? I wish it was, as you described it, that it raised alarm in all European capitals. It certainly did, but I don't think long or seriously enough. And I think here Do të doja të ishte ashtu siç e përshkruat dhe të ngrinte alarmin në të gjithë kryeqytetet europiane. Kjo ndodhi, por nuk mendoj se ishte mjaftueshëm gjatë apo seriozisht. Mendoj se këtu duhet marrim parasysh edhe krizën në të cilën ndodhet Europa, në kuptimin e rritjes së krahut të djathtë ekstrem. Kur shikoni rezultatet e zgjedhjeve në Holand, kur shikoni rezultatet e zgjedhjeve, forcat e krahut të djathtë po rriten në vende si Italia, Slovakia, Franca. Shqetësuese është edhe në Gjermani, ku partitë e krahut të djathtë ekstrem tani janë afër 25%. Atëherë kuptojmë se Europa nuk është e vetëdijshme, ose vendos të mbyll syt para krizës që po shpaloset në Ballkanin Perëndimor. Ajo që prisja dhe mendoj se ishte arsyeshme të pritej pas sulmit terrorist në Kosovë, ishte qëndrimi në mënyrë të konsiderueshme kundër Beogradit dhe zotit Vučić. Marrja e përgjegjësisë për atë që ishte përfshirje e dokumentuar e vetë elitës së qeverisë së Serbisë. Kur shohim Europën që vendos të minimizojë apo edhe të shpërfillë atë që mund të shndërrohet në një krizë edhe më të madhe në muajt në vijim, është shqetësuese. Është shqetësuese qetësia e zotit Orban, që janë të kënaqur me Vučić, që ka dy kunguj në sqetull dhe që punon hapur me zotin Putin. Dhe në këtë kuptim, mendoj se është e rëndësishme që rajoni të kuptojë edhe se Bosnia-Hercegovina, Mali i Zi, Shqipëria, forcat e shëndetshme në Serbi, të kuptojnë se këto koncerte kanë një potencial për t'u përhapur dhe sigurisht kanë një potencial për të destabilizuar të gjithë rajonin. Mendoj se duhet të jemi më të kujdesshëm, të analizojmë këto ngjarje dhe t'i parashikojmë në të ardhmen për të parandaluar. Është përgjegjësia jonë të parandalojmë përshkallëzimet në shkallë të larta. Montenegro, Kosovo, Albania, healthy forces in Serbia realize that these conflicts have a potential to spill over and certainly have a potential to destabilize the entire region. And I think we need to be more careful in analyzing these events and predicting them in the future to prevent, it's our responsibility to prevent large-scale escalation. Mrs. Čudić, Zonja Čudić, jam i sigurt se i njihni marrëveshjet e pafirmosura në Bruksel dhe në Ohër me Serbisë dhe Kosovës, të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Kryeministri Kurti i Republikës së Kosovës ka deklaruar hapur se është dëshirëplot që të firmos. Është gati të firmos pra marrëveshjet, ndërsa presidenti Vučić thotë, unë i pranoj, por nuk do t'i firmos kur ato, dhe vazhdon më tej me të njëjtën fjali. Unë kur nuk do ta njoh pavarësinë e Kosovës. Si e shihni ju këtë retorik të parashtruar nga presidenti i Serbisë? It's similar to Mr. Dodik's strategy that I described earlier today. It is profiting from status quo and it's profiting from crisis. Because the signal Është e ngjashme me strategjinë e zotit Dodik që përshkrova më herët sot. Po përfiton nga status quo-ja dhe po përfiton nga kriza, sepse firmosja me siguri do t'i jepte hapësirë përfundimit të krizës. Do të shënonte të paktën një moment historik në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Zoti Vučić ka nevojë të evokojë Kosovën sa herë që pushteti i tij në Serbi vihet në pikpyetje. I duhet Kosova si fish. Nëse do t'i interesonin, e thash edhe në Këshillin e Europës, nëse do t'i interesonin serbët dhe Kosova, ai do t'ishte i pari që do të mbështeste antarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës, sepse edhe serbët mund të fillonin çështje kundër qeverisë kosovare në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit. Por jo, ai duhet përdor Kosovën dhe Serbinë. Gjithashtu, sigurisht, edhe serbët në Serbi, për të mos përmendur Malin e Zi, për të përfituar nga potenciali i rrezikshëm i një krize politike. Në këtë kuptim nuk duan të marrë fund kriza, sepse despotët tradicionalisht përfitojnë vazhdimisht nga armiku imagjinar. Mendoj se në Ballkan jemi veçanërisht të zot për të përdorur vazhdimisht armikun real ose imagjinar, si një mjet për të ndetur në pushtet. Because autocrats traditionally profit from Thrive. constantly
an imaginary enemy. And I think in Balkans, we are particularly good at constantly using the real or imaginary enemy as a tool for keeping ourselves in power. I see. Mrs. Čudić, I wanted to move on to a subject... Kuptoj, zonja Čudić, doja të kaloja në një temë të rëndësishme dhe doja sinqerisht opinionin tuaj. Ka patur debate të forta në Republikën e Kosovës në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Politikanët shqiptar atje kanë këmbgulur, madje shumë prej tyre unë i citoj vetëm me këtë fjali. Ne nuk duam një tjetër Republikë Srpska në Kosovë. Por tani, kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka pranuar draftin e ri që mund të kalojë në gjykatën kushtetuese, por duket pra sikur e ka pranuar këtë draft. A kanë të drejtë shqiptarët të kenë kaq shumë frikë për ndikimin që do kishte Serbia në jetën e serbëve të zakonshëm që jetojnë në territorin e Republikës së Kosovës? That Serbia would have in the life of the ordinary Serbs who live within the territory of the Republic of Kosovo. Para së gjithashtë duhet jemi kujdesshme në analizimin e politikave të qeverisë që nuk janë të mijat dhe t'u them njerëzve çfarë duhet dhe nuk duhet të bëjnë. No, it is your... Është mendimi juaj i sinqert pra duke e njohur rajonin dhe Bosnjën si askush tjetër ndoshta. Of course. What I'm saying is, as a political scientist, before I was parliamentarian, I was political scientist, was teaching political science. When we analyze these kinds of agreements, the devil is in the details. So one cannot... Sigurisht. Po them që si shkencëtare politike, para se të bëhesha parlamentare, kam qenë shkencëtare politike, kam dhënë mësim në shkenca politike. Kur analizonim këto lloj marrëveshjesh, problemi qëndron te hollësit. Nuk mund të krahasojmë në përgjithësi Republikën Srpska me formimin e mundshëm të bashkësisë së komunave, sepse nuk e di ende. Nuk e di nëse dikush i di detajet e të strukturës kushtetuese që do të sillte për Kosovën. Për Bosnjë Hercegovinën, mekanizmi i ndarjes që kemi ne është shumë i ngurtë, nuk është i qëndrueshëm. Më lejoni të them për shikuesit tuaj se ne jemi një kombë që tani nuk kemi të dhëna zyrtare. Por vlerësimet tregojnë se tani jemi një kombë me më pak se 3 milion banor që jetojnë në Bosnjë Hercegovinë. Për të ilustruar sa struktura komplekse administrative kemi, për shembull, kemi 13 ministri të arsimit, asnjë ministri kombëtare arsimi. Këtë fituam nga marrëveshja e paqes së Daytonit. Decentralizim të thellë. E kuptoj dhe jam plotësisht dakord se duhet të ketë të drejta të garantuara për kolektivët në Bosnjë Hercegovinë. Gjithashtu kemi pasur një formë mekanizmi të ndarjes së pushtetit. Duhet të sigurohemi që qytetarët tanë, qytetarët e ardhur, qytetarët serb, të ndihen si në shtëpinë e tyre, natyrisht, dhe të ndjejnë se të drejtat e tyre kolektive janë të mbrojtura, edhe për bosnjakët. Megjithatë, çmimi që po paguajmë, administrata që po paguajmë, korrupsioni që vjen me atë nivel të administratës është shumë i lartë. Po paguajmë një çmim shumë të lartë dhe mendoj se ka zgjidhje të tjera politike për sigurimin e të drejtave kolektive, duke u siguruar që ata të mbrohen pa shkuar domosdoshmërisht aq larg sa shkoi marrëveshja e Daytonit. Ka mënyra për të pasur mekanizma më liberale pushteti, duke siguruar përfaqësimin, duke siguruar të drejtat e gjuhës, duke siguruar të drejtat kolektive, pa e rënduar shtetin me problemin më kompleks të aparatit administrativ, një nga më kompleksët në Europë dhe në botë. Këto janë gabimet për të cilat do t'aftoja Kosovën të përpiqet të shmang. Power sharing mechanisms, securing representation, securing language rights, securing collective rights without burdening the state with the most complex administrative apparatus, probably one of the most complex in Europe and the world. And these are the mistakes that I would invite Kosovo to try to avoid. E kuptoj. Dhe të mësoj nga gabimet, siç mësuam ne nga gabimet e Kosovës. Absolutely. And Mrs. Čudić, at the beginning you mentioned... Absolutisht. Zonja Čudić, në fillim ju përmendët faktin. Kam këtu pra një tjetër citim tuajin. Gjithçka që po ndodh në Bosnjë Hercegovinë, po ndodh përpara syve të komunitetit ndërkombëtar. Reagimi i shumë zyrtarëve ishte se retorika e Dodikut bëhet për të ruajtur pushtetin e tij politik. Pyetja ime direkte për ju është: çfarë prisni nga komuniteti ndërkombëtar, pra nga garantuesit e marrëveshjes së Daytonit, për atë sigurisë dhe të integritetit territorial të Republikës së Bosnjë-Hercegovinës? There are various sayings in various languages that cover the same idea.
In English language, for example, it is that you can't have your cake and eat it too, or in Bosnian that you can't have both the lamb and the money. And I think that would be my statement for the international community. They can't have both. Ka thënie të ndryshme në gjuhë të ndryshme që mbulojnë të njëjtën ide. Në gjuhën angleze, për shembull, thuhet nuk mund të kesh tortën dhe ta hash, ose në gjuhën bosnjake, nuk mund të kesh edhe qengjin edhe parat. Mendoj se kjo do të ishte deklarata ime për komunitetin ndërkombëtar. Nuk mund të kenë të dyja, Bosnjë-Hercegovinën europiane dhe ta lënë zotin Dodik politikisht aktiv dhe duke mos marrë sanksione nga BE-ja. Ka dy opsione për komunitetin ndërkombëtar. Ose do të hapin bisedimet e antarësimit për Bosnjë-Hercegovinën pavarësisht Miloradit, jo për shkak të pjesëmarrjes së tij konstruktive, jo sepse ai do që Republika Srpska të jetë pjesë konstruktive e Bosnjë-Hercegovinës dhe Bashkimit Evropian. Pra, ose të hapin bisedimet e antarësimit pavarësisht zotit Dodik dhe tendencave të tij shkatruese, ose të përfshihen në një zgjedhje që do të neutralizojë politikisht zotin Dodik, të caktojnë sanksionet më të rënda, ta ndalojnë të hyjnë në BE, të mos bëjë politik në BE, të mos negociojë me përfaqësuesit e BE-s dhe ta izolojnë plotësisht. Ata po përpiqen të bëjnë diçka të mesme. Nuk ka funksionuar për dekada dhe mendoj se nuk po funksionon as me zotin Vučić. Edhe më seriozisht nuk po funksionon me zotin Dodik. Pra për komunitetin ndërkombëtar e kuptoj dhe nuk jam pro deklaratave që thuhen se komuniteti ndërkombëtar është hipokrit. Çdo politikë e jashtme është hipokrite. Me përkufizim gjatë historisë së njerëzimit, të gjitha politikat e jashtme kanë qenë hipokrite. Duhet vendosur ç'është në interesat e politikës së jashtme. Është izolimi i Ballkanit Perëndimor, të kenë në derë të Europës konflikt të mundshëm dhe plagë të mundshme që mund të infektojë pjesën tjetër të Europës, apo do të përfshin seriozisht Bosnjë-Hercegovinën dhe për interesat e saj gjeostrategjike, të hapin bisedimet e antarësimit që mund të neutralizojnë aftësinë e zotit Dodik për të bllokuar gjithçka gjatë rrugës. Infect the rest of the Europe, or will it seriously engage Bosnia and Herzegovina and for its geostrategic interests open the accession talks that in effect may neutralize at least the potential of Mr. Dodik to block everything down the road. Zonja Čudić, cila është parandjenja juaj për të ardhmen e afërt? Çfarë prisni të bëjnë kryeqytetet e fuqishme të Europës dhe Washingtoni në këtë pjesë të botës që është jashtëzakonisht problematike, sigurisht që edhe për shkak të asaj që po ndodh në Ukrainë, në Gaza, në Sudan e tjerë, nuk mund të tolerohet që të shpërthejë një tjetër fuqi baruti, këtë radhë në kopshtin e Europës? In the very backyard of Europe. I fully agree with your assessment. Whether Europe is there, I'm not sure. Just hearing the kind of apologetic European leaders apologizing to Jam plotësisht dakord me vlerësimin tuaj, por nëse Europa është atje, nuk jam e sigurt. Vetëm duke dëgjuar një lloj faljeje, liderët europian që kërkojnë falje me ekstremin e djathtë në përgatitje për zgjedhjet parlamentare europiane në maj, në thelb, duke qetësuar ekstremin e djathtë në vend që ta kundërshtojnë atë dhe ta angazhohen me qytetarët. Do t'ju jap një shembull. Fola me një politikan holandez, dhe politikanët holandez janë ndoshta kundërshtarët më të zëshëm të zgjerimit të BE-s, të hapjes së bisedimeve të antarësimit me Bosnjë-Hercegovinën. Kur fola me një nga politikanët e tyre të shquar dhe i kërkova mbështetje të pakushtëzuar për hapjen e bisedimeve të antarësimit të Bosnjës disa muaj më parë, para zgjedhjeve të tyre, rezultatet e të cilave i dim tani, ai tha: "Sabina, duhet të vazhdoj të pretendoj se jam kundër zgjerimit sepse jam në mes të fushatës. Nuk jam kundër, por duhet të vazhdoj të pretendoj se jam kundër zgjerimit sepse këtë duan qytetarët." Kështu unë mendoj se progresistët dhe liberalët europian nuk udhëheqin më. Nuk janë më udhëheqës. Ata janë ndjekës të tendencave të krahut të djathtë. Po përpiqen të fshihen ose të jenë poshtë radarit. Derisa të kemi një kundërshti të konsiderueshme kundër ekstremit të krahut të djathtë, derisa të kemi një kundërshti të konsiderueshme kundër liderëve si Vučić dhe Dodik, derisa të dëgjojmë më në fund cilat janë vlerat europiane në 2024-ën, dhe nëse zoti Orban dhe të ngjashëm me të do të jenë në gjendje të vazhdojmë bllokimin e proceseve brenda BE-s, nuk mendoj se mund të presim ndryshime të rëndësishme të politikës së jashtme. Ky është më shumë interes për BE-n sesa për Ballkanin Perëndimor, sepse për herë të parë në jetën time politike jam e shqetësuar për Europën, po aq sa për Ballkanin Perëndimor. And this is more an interest for the EU, I think, than for Western Balkans. Because for the first time in my political life, I'm equally worried about Europe
as much as I'm worried about Western Balkans. Zonja Sabina Çudiç, shumë faleminderit vërtet për kohën tuaj dhe mendimet që ndat me shikuesit e Euronews Albania. Ju jam jashtëzakonisht mirënjohës. Shumë faleminderit. Faleminderit, ishte kënaqësi që fola me ju. Një përshëndetje edhe për shikuesit tuaj. Shumë faleminderit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.